rrëfimi plot i poliklinikës, plus pajisje e saj, do shtojmë ambjente të pritse për qytetarët, një sistem referimi unik, gjithashtu edhe uju mjekët për infermierët do të ketë dhoma si pas standarteve për të ofruar shërbim më të mirë për qytetarët. Të mbi të gjitha çfarë është nevojshme është që shërbimi i specialiteteve, që është poliklinika e spitalit, të jetë sa më shumë në koordinim edhe me qendrat shëndetësore, nëpërmjet dy sistemeve që tashmë ju e dini, që është sistemi i referimit elektronik, i cili bën të gjithë referimet e qytetarëve për të vendosur orët, kohën eksakte në mënyrë që të ulin ato flukset mbi të gjitha qytetarët të shmangin të radhët e se jatët pritjet me orë të tëra, po ndonjëherë edhe me ditë, sepse vinë edhe nuk gjejnë mjeku, ndërkohë që referimi elektronik realizon atë çfarë ne duam të realizojmë, pra atë që qytetarët presin, po sa më të shkurtra në marrjen e shërbimit shëndetësor. Ka filluar, gati në të gjithë Shqipërinë po shtrihet, besoj deri në fund vitit e shtrihet edhe në Dibër, edhe në Kukës, edhe Vlora gjithashtu është tashmë shtrirë sistemi. Do kalojmë pak të periudhën tranzitore deri në riabilitimin e plotë të kësaj godine, por kjo me vërtet kishte nevojë. Kishte nevojë për të riabilituar, për të krijuar ato sistemi urgjencës, më se ne dimë që poliklinika ka dhe urgjencën që prej taj shumë gjithë urgjencët e qytetit Vlorës, plus edhe flukset e shtuar e gjithë verës, dhe nga ana tjetër pastaj gjithë shërbimet e specializuara, edhe aparaturat të cilat do të instalohen këtu, dhe besoj që do të jetë një shërbim shumë i kompletuar, shumë modern, ashtu siç e meritojnë qytetarët, patjetër dhe ju mjekët dhe infermierët. Kështu që jam shumë e kënaqur që brenda 10 ditëve fillon riabilitimi i plot dhe do shihemi së shpejti, po me gjitha kur të përfundojmë. Kushtet më të mira. Jemi në kushte shumë të mira.